Zoti Kulla, ke lindur në Kavaj, apo jo? Po, po. Po që ne ka në Kavaj nga Korça, e nga Korça, ke lindur në Kavaj? Për dy arsye shumë specifike. Po. Nëna e nënës time ishte nga Kavaja, do më thënë stërgjushi im ka qenë një nga njerëzit më të pasur të Shqipërisë mesme edhe të zonës Kavajës, edhe sot dhe kësa dite kushërinë të mi janë atje, me familje, me emrin familja Shijaku, edhe sepse i matë si oficeri ri punon të atje dhe një nënën time dhe kryon familje në tje. Kryon familje në tje, duar trokitje për primë rrë dhe tu. Falemderit.